Jemi rikthyer në studio dhe tashmë kam mbritur bashkë me ne Albert Nikolla, mirëmëngjes i dashur, më së erdhi. Mirëmëngjes, mirësi ju gjeta. Studios, shkrimtar i njohur, jeton në Bruxelles, por pavarësisht se jeton atje, studimet i ka pothuaj të gjitha të përqendruara për sa i përket gjuhës shqipe, lashtësisë së kësaj toke, padyshim edhe shkrimet letrare kështu me radhë. Mirëmëngjes i dashur edhe një herë tham. Ju keni një tezë që thoni që gjuha shqipe është zanafila e gjuhëve të botës. Në fakt nuk është teza ime, është Leibnizit edhe Louis Bonlot. Këto janë tezat e zëvëruara që në shekullin e kanë filluar që në shekullin e 15-16 dhe kanë vazhduar deri vazhdojnë edhe në ditët sotme dhe studimi i fundit i Institutit Max Planck në Gjermani provon këtë tezë. Çfarë provon? Po provon këtë tezë sepse studimi që ka kryer Instituti Max Planck në bashkëpunim me 33 gjyhtarët më të mëdhej të botës është i bazuar në kërkime multidisiplinore, domethënë edhe ka kombinuar fonemat e gjuhës, ka kombinuar kërkimet gjenetike, kërkimet antropologjike, kërkimet arkeologjike dhe rreth psikoanalitike dhe të gjitha dhe ka arritur konkluzionin që gjuha shqipe është një gjuhë që nuk ka ndërprerje që nga fillimi. Do të thënë nuk është teza ime dhe është tezë indo-europiane dhe unë i takoj studimeve indo-europiane zyrtare të shkollës europiane. Do të thënë pavarësisht se Akademia e Shkencave e Shqipërisë dhe institucionet shqiptare janë treguar të kujdesshme, nuk kanë avancuar në botë, nuk shkenca është shkencë dhe ata nëse diçka është e vërtetë e thonë në mënyrë të hapur, nuk dalin të bërtasin siç ndodh në Shqipëri, por shprehin të dhënat shkencore, do të thënë, kjo nuk do të thotë se francezët janë origjinë shqiptare, sepse ne jemi më të vjetrit. Që dhe ata kanë të njëjtën të drejtë në këtë popullin e parë nga rrjedhim gjithë ne indo-europianët. Por ne kemi rritur disa format të vjetra të indo-europianishtes. Të tipit? Cilat janë? Po, Ferdinand de Saussure, që është të një ndër gjyhtarët më të mëdhej të botës, konsiderohet si ndër më të mëdhej, ka thënë që fonologjia është e përjetshme, kurse fonemat ndryshojnë dhe evoluojnë, fonetika evoluon. Mund ta shpjegojmë çfarë fjalë? Po, sepse është pak sa e komplikuar, janë gjëra shkencore. Fonologjia është fondi i vogël i fonemave, që ne themi ha, pi, di, ri, që janë fillestare, sepse njeriu në fillestat e veta nuk ka kryer fjalë. Fjalë me shumë rrokshe. Ka qenë fjalë një rrokshe praktike dhe kryesisht marra nga natyra. Ti je darvinist, nuk mendon se njeriu është një qenie hyjnore? Jo, unë jam absolutisht darvinist dhe gjithë studimet e mia janë bazuara mbi fakte shkencore. Unë marë elementet që gjuhëtarë të ndryshëm botë kanë dhënë mbi gjuhën dhe me qenë se është kërkuar që t'jepën më shumë shembuj praktik rreth këtij elementi, kam dhënë mbi 5000 shembuj për të vërtetuar tezën e Louis Bonlot, Leibnizit, Franz Bobit, të këtyre shkencëtarëve indo-europian. Unë nuk i takoj pjesës patriotike të gjuhësisë, unë i takoj pjesës totalisht shkencore të gjuhësisë. Se kush është pjesa patriotike të gjuhësisë? Po, varet, pjesa patriotike është për shembull ka erudit, për shembull, ta zëm Sazan Guri, që është erudit, a i njef edhe gjeologjinë dhe natyrën edhe gjuhën. Këte e thua me bindje apo me lloj ironie, se them unë? Jo, nuk është me ironi. A i ka mënyrën e vetë se si e shikon gjuhën, dhe a i e shikon gjuhën dhe Shqiprinë dhe natyrën në mënyrë patriotike, dhe kjo është mënyrë filozofike e të shikuarit të eksistencës kombit shqiptar, dhe ai punon me gjithë shpirt për këtë element. Po pra, ai përjashton këtë metodën tënde, pra, se nuk mund të jenë të dyja metodat të drejta, do të thotë kanë një kundërshti. Nëse kjo gjë që bën Sazan është e drejtë, është e jotë e gabuar. Cila është e gabuar sipas? Jo, dëgjoj, i shoh përjashtuese, nuk mund të. Shoqëria njerëzore
është e bukur sepse ka diversitet. Mu nuk mund të kesh diversitet. Unë jam patriot si pas mënyrës time shkencore, Sazani është si pas mënyrës ti. Sazani, për shembull, në qose klasifikojmë nga ana filozofike, estetike, Sazani është një erudit, ndërsa unë jam në kraun e gjusis, jam gjutar bazuar në shkencë dhe filozof. Këto dy element kam unë si që person. Që do të thotë, nëse një zbulim, apo një diçka që të del në shkencën tënde, nuk është detyrimisht patriotike, ti nuk e fshe, si më thënë. Ndërkohë që të pëlqen, që nuk i shërben shkencë. Aje merë me filozofi, ndërsa Sazani me geologi. Po ku merët kështu mund të 100% e sakt? Ku merët me filozofi? Se ka një gjithë dakord si diversitet. Sazani ka në rrugë në vetë ulumtimit. Sazani është një rilindas në konceptin e Sami Frashit, për shembull, që e do Shqipërinë sepse është momenti që Shqipëria është romantik, do me thonë ti. Është romantik. Është romantik, por është edhe diçka që ai mendon që duke i dhënë sa më shumë elementa patriotizmit shqiptar, ndihmon kombin e kuptova. Nëse ti studion, le të themi, lingvistikën apo gjërat me gjuhësinë që kanë bënë me Shqipërinë, ty për ty ka pak rëndësi nëse bie në Shqipëri. Ti thua në Ballkanin e Jugut, apo në këtë pjesë territorit. Ndërsa ai pjesën Shqipëri e ekuivalenton me Shqiptarinë. Shqiptarinë. Po, mund ta themi këtë gjë? Sazani është një njeri që i jep shqiptarisë, ndërsa unë jam njeri i filozofisë dhe i gjuhës. Domethënë, unë nuk është se kam ndaj respekt shumë të veçantë për kombin shqiptar. Pile, mendoj që kombi shqiptar ka shumë defekte, ka shumë probleme, si në qeverisje, sepse kjo pasqyrohet. Mi, kjo është për reflektim për aktualitet. Po, unë e shikoj në konceptin filozofik, por unë nuk e ngatroj gjuhën me kombin shqiptar. Duhet dim që gjuha shqipe, një ndër merita e vetë me kombin shqiptar është që ka rujt këtë gjuhë, që është shumë originale. Dhe po të kishtë ndodhur, për shumë, si që ka ndodhë në Greqi, që në kohët Greqisë vjetër ka pas një ndërhyrje në gjuhë, dhe gjuhë është kodifikuar me urdhër të Pisistratit, dhe është krijuar Greqishtja vjetër, që gjitha fjalëve... Me urdhër u krijuar Greqishtja vjetër? Në shekullin e 6. Po prapë, ju thoni që gjuha shqipë është nëna e gjuhës së vjetër greke? Po, është sepse ka qenë gjuha shqipe primitive, mos e ngatrojmë me shqipe në sotme. Pa tjetër. Është një shqipe primitive, ose ilirishte, ose pelazishte, me aji sa dush. Si është kjo pelazishtja? Gjanë me në një dialekt të shqipe sotme? Pelazishtja është paka shumë, unë më ka rastisur të bisedoj me këto gjutarët europianën, të Akademisë Sorbonës, apo me Akademisë Belge. Informacionin për pelazishtën e jep Platoni, Aristoteli, dhe ka i moment aty që thot që ne e kemi ndryshuar, thot, ai shumë gjuhën, sa që nuk ngjanë shumë me gjuhën e parë. Kur është ky moment? Që ishte gjuha Akease. Ndërkohë që gjuhën Akease ne e zbulojmë për herë të parë në stelen e Abidosit të Ramses III-shit për atë betejën e Kadeshit. Në Egjipt. Në Egjipt. Dhe aty thuhet që Akejt, thot, Akejt, Shekeleket, që janë këto të Sicilisë, Ligët, që janë Ligurët, dhe Shardanët, që janë tre fise, Ardianët, Dardanët dhe Sardanët, thotë ishin popujt e detit dhe bën luftë për krahitidve, sepse flitëshin paka shumë një gjuhë të ngjashme, kundër Ramsesit, dhe fituan dhe luftën, por Ramsesi për arsye politike, kur u kthye në Egjipt për të mos humbur fronin, tha e fitova. Por e humbi. Pra aty kemi një dokument shumë pastër mbi ekzistencën e një gjuhe ilire, sepse dhe Akejt futen në grupin e popujve ilirë. Do më thonë, Akejt janë pelazgët paka shumë që janë jetuar në Greqinë e sotme dhe në zonën e Epirit. Del që ata kanë qenë ilirë dhe që kanë luftuar bashkë. Si del që kanë qenë ilirë? Delë që kanë qenë i lirë, sëpse egyptianët në kohën që egyptianët kanë shkuar dokumentin nuk flasin për fise greke. Greket janë një krim i më vonshëm që është krijuar si rezultat që gjuha Akease, i lire, u morë dhe u modifikua, u bë një gjuhë zyrtare, ndërhyjnë gjuhëtarët e ndryshëm dhe e modifikua në gjuhën me urdhër të Pisistratit që ishte
që ishte që udhiste Athinën. Po pse dha dhe... këtë urdhër ky? Pse duhet ta ndronte gjuhën? Pse dha? E ndroi sepse kishte nevojë për një gjuhë tregtare dhe gjuhë ushtrie sekrete, e cila do përdorej në komunikime dhe ata ndjeshin më të qytetëruar dhe bën një gjë të tillë. Si muhabeti këtyre telefonave Sky absolutisht strategjia luftarake atëherë i përfshin të gjitha këto pjesë se gjuha ishte atëherë folura e shkruar, s'ka pas atëherë. Besoj. Si s'ka pas më pllaka guri shkruajnë me shenjë. Kishim një pllak guri në fakt dhe më duket se është në gjuhën greke, apo jo. Ajo që në dorën pak më parë. Dëgjoj, gjuha greke në gjuha greke është nëse i heq ato shtesat inflacioniste, si janë us, is, es, as, os, që janë të greqishtes, heq ato dhe dalin gjitha fjalë gjuhës shqipe. Ja, për shembull, unë mund të arri baba, apo është ilusion? Po, është, që është gjuha frigjane, është gjuha frigjane, që është gjetur në Azi të vogël, dhe aty është vënë, paka shumë janë dy fjalë të shqipes toske, baba dhe mëma. Ku është mëma? Mëma është në fund fare. Apo ja? Mëma dhe është e dyta. Po mirë, po. Baba është i pari dhe mëma është. Po në brëndësi çka ka ajo, po nuk i kam hyrë shumë thell. Zakonisht nëse shkojmë ne te Akropoli i Athinës, aty kemi shumë shkrime, janë pafund shkrime, i kanë mbledhur dhe i kanë hedhur aty, janë gjithë të padeshifruar, ato thonë janë të padeshifruar, por janë shkrime greke. Por nuk dihet se çka janë. Përderisa shkenca nuk jep një deshifrim, atëherë edhe ne kemi drejt themi jo, nuk janë greke, janë akese, janë ilire. Kjo është si mohabet futbolli pastaj, domethënë tifozli, unë them çka janë greka, janë për shembull kam bër disa deshifrime, kam bër rreth 100 deshifrime sepse i ke bër 100. 100 deshifrime për një arsye sepse atje kam kryer specializimin për deshifrimin e shkrimeve, për komunikimin, ka qenë një akademi speciale, quhet Land Art. Kemi këtë që është në Baldren të Lezhës, apo jo? Po. Deshifrimin e keni bërë ju, ndërkohë kemi edhe një foto tjetër që janë simbolet. Dhe ju keni thënë që janë tre perëndi greke, apo jo? Pelazge. Perëndi Pelazge janë Zeus, simbolike. Zeus, Apolloni dhe Ares. Po. Ares është perëndia e keltëve. Okay. Apolloni është... Kjo është, kjo është profesor Sazani në thotë që keltët janë pelask. Në pelask. Keltët janë, dëgjo, në antikitet, nga dhënat që kemi, për shembull, na jep një studius francez, Michel Honorat, thotë që keltët thotë galët, ilirët dhe greket thotë nuk kishin një gjuhë të ndryshme, thotë, në larësi, thotë, meheshin vesh, sepse edhe popullata ishte shumë e vogël mes dhe nuk i kalonte të 20 milionshin në atë kohë. Pastaj më vonë, nga shekulli i 6, ka filluar krijimi i etnive dhe në mes jetë ka filluar krijimi i kombeve. Do më thënë, që ose flasim për gjuhën Shqipe, si gjuhë shumë e vjetër, ne marim gjuhën e fiseve, njeriu të parë. Por atëherë kanë qenë fise. Në shekullin e 6 u krijua një farë etnie që ishte etnia arber. Në shekullin e 12-13 filloi të krijohej kombi, por për shkak ndërhyrjes Turqisë u ndërpre procesi dhe ne u krijuam si komb vetëm në fillimin e shekullit 20. Dhe në gjithë këtë proces të formimit të kombit shqiptar, ka qenë gjuha ajo që na ka mbajtur, sepse ne nuk kemi pasur fe. Feja ka qenë tre fe. Do më thënë, në aspektin shpirtëror, ne nuk mund të bëheshim si komb, për arsye sepse feja është mënyrë jetese, thotë Çabej. Dhe përcakton edhe sjelljen e njeriut. Ndërkohë që gjuha ne na ka unifikuar. Ti ke raport vlerësues apo kundështues? Për Çabejn, për profesorin. Çabejn. Unë një studius, që është studius i gjusisë, nuk mund të merret me kritik gjusore. Unë jam gjutar, nuk jam kritik gjusie. Me qështjen se qëfar pozicioni ka Çabej, qëfar pozicioni ka Demiraj, qëfar pozicioni ka Shezai Rokaj, duhet merret një studius që është i klasifikuar për t'i studiuar këta. Kurse unë jam gjutar i mirëfillt, edhe unë do të futem në këtë sitën e gjykimit. Do më thënë, nuk mund të gjykoj unë për një person tjetër, si Çabej, sepse unë jam gjutar dhe ka konflikt interesi.
Un nuk i gjykoj gjutarët, un jap mendimin tim si gjutar dhe hedh në tregun e një lloj gjykimi të kulturës. Në këndvështrimin tim, për shembull, që nuk është se gjusia zë vendin e parë apo të dytë, domethënë të interesave të mia, un duket sikur shkenca juaj është një shkencë e tillë e cila bie në metodikën ose në qasjen filozofike të kënaqësisë që merrni nga pyetja, pra begging the question. Do të thënë ju bëni një pyetje dhe në momentin që ajo që gjeni e kënaq pyetjen tuaj, ju jeni të kënaqur dhe servini si tezë. Sa fole në anglisht, po anglishtja rrjedh nga shqipja. Nga shqipja absolutisht. Ideja është kjo që mos është qëllimi në vetvete kjo, pra ti në mëngjes ke një pyetje, ndarë jep një përgjigje, ndihesh mirë flegjum. Edhe të nesër, cili është aspekti praktik i kësaj gjëje? Çfarë duhet të bëjmë ne Greqisë, Turqisë, Egjiptit, ti marrin prona, ti marrin tokën, janë ata janë krijuar si kombe dhe procesi i krijimit të kombeve është një proces politik. Jo, dakord. Sot eksaj ditë, dakord. Kryesisht i bën ideologjitë fetë, bën. Për shembull, një ndër problemet më mëdha të shqiptarëve ka qenë ndarja në tre fe që ka krijuar, u ka dhënë mundësi të tjerëve të ndërfuten dhe të krijojnë bazat e tyre në territoret tona. Në kushtet aktuale ne s'mund të bëjmë asgjë as kundër Greqisë, as kundër Serbisë, as kundër Turqisë. Po kemi dokumente. Shikoj, ka shumë studiues që janë serioz, mund të dhënë kontribut edhe gjëra konkrete. Kush? Jo, domethënë ne kemi nevojë ndoshta për gjëra praktike më tepër se gjëra teorike. Për çfarë duhen zbulimet? Po bëj avokat në djalë ose po bëj një kundërshtar të themi cinik. Pra, na duhet si medalje. Okej, okay, jemi më të vjetër se ju, themi grekëve vetëm medalje. Grekët na bllokojnë, kanë ligj lufte, na sulmojnë. Po sepse ata ndjehen të rrezikuar. Ndjehen të rrezikuar nga ky fakt. Ndjehen të rrezikuar. Kjo që ka evidente, ne duhet të them një gjë, ka tre dokumenta për shembull për grekët. Janë tre dokumenta që hudhin totalisht poshtë Greqinë në aspektin moral përpara Evropës. E para punës është dokumenti i Konstantin Paleologut, i cili ka nënshkruar një kontrat kapitullimi, një kapitullim me Sultan Muratin e dytë nduket, kur ra Bizanti, kur ra Konstantinopolja, dhe në bazë të cilës aty sultanit shpallet si drejtues i kishës ortodokse dhe merr drejtimin e fesë ortodokse siç ishte edhe kalif i muslimanëve dhe gjatë kohës që mori kishën ortodokse, alat sultanit në sulm kundër Konstantinopolis ishte kisha e Konjas, Turqi. Dhe kur sultani mori gjithë territorin, gjëja parë që bëri ishte genociti mbi priftrinjt Arvanitas që ishin në Greqi dhe u eliminuan një pjesë ikën bile njëri kaloi në shkoi në Rusi me dy libra të shenjtë, dy kodik. Ndërkohë që dy kodik të tjerë kemi ne në Berat. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që ai i eliminoi gjithë klerin katolik, klerin ortodoks të zonës së Moreas, të Greqisë dhe vendosi grek konian, që flisnin një dialekt tjetër që ishte dialekti frigjan. Dhe ky një dialekt shumë i largët që kishte lidhje me ilirishtën, por që kishte ndryshuar në mënyrë totale. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që ai mori kontrollin shpirtëror të popullatës nëpërmjet kishës ortodokse. E dyta janë dokumentat e perëndërisë osmane që ka shënuar emrat e banorëve aty dhe janë pafund arkivat në Stamboll që dalin që gjithë popullata e Greqisë ishte popullsia arvanitase ose çame, sepse çamët ishin, nuk janë arvanitas, janë gjithë në Shqipërinë dhe çamjotët kanë qenë një territor, një provincë e Shqipërisë antike. Dhe ky është dokumenti i dytë. Të gjitha dokumentat mes jetës nuk del kërkun emri grek, del bizant. Dhe e treta fare janë ndryrimi i popullatës që është bërë, një është bërë në revolucionin e vitit 1821, kur u përplasën një pjesë e popullatës që u fut luftë, erdhën nga Turqia, u vendosën aty dhe njëra tjetër, dhe pjesa tjetër është marrëveshja shtetërore e vitit 1923, Lozanës, që është i dokumenti dokumentuar në KB, që nuk është, e janë dokumenta që nuk i shmangin dot as grekët, dhe ndruan popullatën kundrejt një popullate 2 milion arvanitas që flitnin gati gjithë Shqipu, morën ortodoks pa lidhje dhe u integruan aty. Këto janë dokumentat cilat ekzistojnë, europianët i din. Por tani është një moment që Greqia është krijuar dhe ne nuk mund të ndryshojmë realitetin me Greqinë. Shteti grek ndodhet në presion të shumë fisht. Nga janë Alberti me botimet, nga janë Sazani, nga janë Skënder Gjinushi, nga janë Artan Fuga, se ke parasysh. Fuga. Artan profesor, Artan Fuga. Nga që nuk e bën
e kuptova, domethënë është. Kështu që ka një, ka, unë do thosha janë tërëthuar grekët tash. Ne turizmin e morën, pak nga pak do janë detyruar të njohin çështën çame, të njohin golin e si e ka pas Aliaj në 2004, se thanë ke parasysh golin që i bëm pasi. Pra grekët do bën çdo bën dhe do lëshojnë, nuk besoj unë. Do heqin ligjin e luftës. E sigurt. Nuk e di se çfarë do bëjnë grekët. Grekët po shfrytëzojnë në mënyrë totale, po shfrytëzojnë në mënyrë totale aktualisht faktin që janë brenda Komunitetit Evropian dhe ne na bëjnë presion vetëm me një fakt që ne do t'ju bllokojmë mënyrën e Komunitetit Evropian. Zë mua më intereson shumë studimi, nuk më intereson politika. Politika ne bën tjetër kush, domethënë megjithatë ka përshtypjen se jo, unë s'jam politik, unë jam në kërkimet e mia shkencore. Dakord, po me siguri Igli Hasani, që është tani ministri i jashtëm, që ka qenë në një gazetë me ne, ti të kujtohet. Ai me siguri, domethënë teza e tua duhet i ketë parasysh, domethënë, por megjithëse kur ti ke qenë gazet, gjithë ambienti ka qenë hostil ndaj teje, domethënë ka qenë xheloz. Se di unë... Përveç meje. Tani, po të thot Keli, aty kështë shkryt tre përëndi. Po. Më ishte Zeus, Apolloni, Apolloni dhe Ares. Po. Zeus shpjegohet në Shqip si fjal? Po, vjen nga... Dëgjo, edhe në Bibël thuhet e para ishte fjala. Biblën, në konceptin simbolik. Biblën e lëmë janë se ti theje Darwinis. I pari ishte zëri dhe Zeus vjen nga zë. A, nga zë, po e ka pas tënë këtë reja këta? E ka thënë këtë reja, unë për shembull kam qenë një ja dikur në rinisë, se tash nuk kam kohë se merrem me studime, kam qenë një Zeus i zellshëm i Kadares. Jo, vetëm i Zeus, ti je studiosi i zellshëm i Kadares. Kam mbaruar studimet për gjuhësi edhe këtu në master e kam. Por ke pas një raport personal ti me Kadaren? Si shkrimtar, si patriot, e kam vlerësuar në mënyrë absolute. Do të nuk Kadareja ka dhënë për çështën kombëtare, ka dhënë Kadareja e njeh Albert Nikollajin? Po, po, njihemi, ne njihemi, por nuk është se jemi i njëjti karakter. Thuhet që thuhet, kjo është tash e them Tirane. Do të thonë, këto mos e merrni për thuhet që Kadareja në vitet 90 ka pasi xhelozi të hapur ndaj Albert Nikollajit, ndaj subjekteve të tij. Thuhet, kjo nuk vërtetohet. Për masën që ka ai, nuk besoj, nuk besoj. Për masën që ka ai nuk e shpreh dot publikisht. Nuk besoj se Kadareja ka pasur ndonjë xhelozi për një arsye. Ja, po, theme gazetare këto, më këto nuk janë për të diskutuar sot, do thjesht ta them. Kadareja, ti e ke dëgjuar këtë si tash e them? Po, më shtën. Disa herë, por nuk unë e kam takuar në Bruksel, e kam takuar, kam marrëdhënie krejt normale me Kadaren. Nuk është se kam kërkuar ndonjë shoqëri. Do të ka prit ftohtë apo kështu? Jo, më ka, kur jemi takuar kemi pasur raporte shumë miqësore, është shumë dashamirës. Okay. Kam qenë dhe në shtëpi një herë kur më ka dërguar gazeta Koha Jon, na ka prit Elena dhe nuk kam parë ndonjë sjellje. Tek e fundit Kadareja ka arritur një nivel që nuk kap se ti xhelos për askë. Zeus Z. Apollon? Apollon nga vjen? Apollon vjen nga fjala poll e shqipes. Si? Poll. Kemi fushën e pollogut. Piell. Me piell. Po, sepse ishte perëndi e shtimit e Ares. Exit poll. Domethënë kur të piell Belaja sepse nuk fiton dot mandatin. Kjo është batonet pastaj. Kjo është tjetër. Ares pastaj. Janë modifikime që janë bërë në gjuhët moderne, po. Po. Domethënë vjen nga piellshmëria. Po. Po. Për shembull fusha e pollogut, po. Maqedonia qen shumë piellore. Edhe dhe, quaj, po. Dhe është, ajo është një perëndi kryesisht dorike, po. Maqedonse vjetër, se këto maqedonë të ri janë krim artificial. Dhe Ares? Ares është perëndia e parë Ae e keltëve. Po. Sepse gjuha e parë e njeriut ka qenë gjuhë zanore. A, dhe mënë, a... Nuk ka pas dalë bashkëtim gloria dhe ka qenë një gjuhë emocionale. Dhe Zoti ka qenë Ae. Ae. Po, edhe ne... Rëja si është futë aty? Është futur më vonë në... Apo është nga latinishtja kjo? Jo, së është nga latinishtja, është... Rëja së vjen nga latinishtja, është e kanë përdorë greket para latinve, kanë përdorë hititet, e kanë përdorë sumeret... Përmi, të shenja, që donin Baldren, o burë? Me sa duket, flitet që në Baldren ka qenë një rresht kështjelash që janë dëmtuar gjatë kohës komunizmit. Kanë qenë një grup kështjelash. Dhe aty çfarë epoke? Dhe aty ka pasur shumë mbishkrime të lloj. Po pse i dëmtuan komunistët? Pse e kishin me Baldrenin? Komunistët kanë bërë dëmet të pallogaritshme për shembull. Ka thënë atë knetë të Orovicës. Për ndërtuar shtëpia.
Sepse, dëgjo, kulturën më shumë se gjithçka, kulturën një populli e vret ignoranca. Nuk ka qenë rastësishme që, për shembull, turqit kanë pas nxjerrë një ligj të posaçëm vetëm për territorin shqiptar, që shqiptarët nuk kanë drejt të gërmojnë mbi 70 cm. Ka qenë i ferman që ka dalë nga... Arsyeja ishte se nëse shqiptarët gërmonin, do gjenin historinë e tyre dhe do ndërgjegjësoshin. Atëherë e kanë ndaluar gjuhën shqipe dhe kanë aplikuar totalisht ligjin e ignorancës, që ky popull ngelet në ignorancë. Tani, më shpjegoj një gjë, Kerit. Pse këta akademikët ty nuk të duan këta? Këta akademikët këtu? Jo, mua më duan gjithë krahat. Jo, ty të duan, po punët e tua, veprën tënde, studime. Po se tregove ti veprën? Vepra ime, për dieni, vepra ime është botuar... Ke bërë dy vepra, po jo, në lidhje me gjuhën shqipe. Janë në gjuhën frënge dhe mbasi i kam botuar në Belgjik, i kam marrë qendra europiane universiteteve në Londër dhe i ka ribotuar, ka kërkuar drejt në autorit. Tuma, akademia e shkencës. Jo, mua mi ka njoft akademia belge dhe akademia amerikane edukacionit. Për akademinë. Po këta në mesa duket nuk lexojnë, ça do bëjmë? Pse kanë me ty personalisht? Po dëgjoj, nuk kanë asgjë me mua, po nuk lexojnë. Për shembull, me Shezai Roka nuk kam marrëdhëniet më të mira të mundshme, kam pas profesor dhe ne diskutojmë për ashtu dhe jemi të dy të tezës indo-europiane, ha? Unë i takoj jo tezës pelazgjike. Unë them që pelazgët kanë qenë indo-europianë dhe indo-europianët kanë qenë pelazgët. Mos gulmo shumë te kjo teza se po e prish dhe me këtë akademin tjetër, akademin e ngjeresh pa akademi fare. Jo mos jam në akademinë së rënjë tona. Jam antari i Akademisë Amerikane të Edukacionit. Është bërë kërkesa nga Terence Deacomi i Universitetit të Kalifornisë, ma ka dërguar ftesën, bile kanë pritur ata një vit dhe kanë marrë edhe botimin tim gjuhën shqipe, që është ky semantika dhe etimologjia dhe semantika strukturale, dhe kanë botuar, e kanë futur në Kissinger Legacy Print, e kanë printuar, e kanë futur në Kongresin Amerikan, në gjuhën shqipe. Edhe unë po t'i çoj receta gatimi, ata botojnë. Pse? Sepse ata mendojnë që e gjithë dia fillimisht grumbullohet, pastaj selektohet. Jo, unë metodologjia. Kam pasur komunikim me profesorat më të mirë të indo-europianishtes. Po kush thotë janë më të mirë? E pra, kush e versoi? Për shembull, ky Brian Josef është i vlerësuar nga Universiteti i Göttingenit në Gjermani. Po, pra. Dhe ky është një nga studiusit më të mirë, një partizan i forti i gjuhës shqipe dhe i vjetërsisë gjuhës shqipe, aq sa edhe në universitet në SIT, thotë që vetëm gjuha shqipe, thotë, ka të siguruar vjetërsinë e saj, kurse gjuhët e tjera ballkanike, thotë, i vendosin Ballkan për arsye gjeografike. Ti ma prishe me këtë tezën e darvinizmit, sepse unë e kisha përgatitur pyetje, po që ishte tronditse për gjithë. Po bëj një. Po mund ta bëj. Po jo pra, po tani ai është darvinist. Edhe unë jam darvinist, koleg, kështu që je rrethuar. Jo, problemi është sepse i bi, domethënë me këtë tezë, ke parasysh kullën e Babelit? Po. Në atë kohë, kur po ndërtohej kulla e Babelit, që do konkuronte Zotin, se ta do ta ngrihej aq të lartë, domethënë siç janë ndërtimet në Tiranë. Ngrihej aq të lartë sa do të shkojnë konkuronin Zotin, të gjithë njerëzit flisin të gjuhë. Zoti si ndëshkim, pastaj i thërmoi. Është kjo gjuha pelazgjike që themi ne. E pra, e quajmë gjuhë indo-europiane. Ti bashkoj këto bashkë dhe në një gjuhë. Gjuha e Babelit ka qenë gjuha e shqipe. Po sepse ka qenë një gjuhë me fonema të vogla, ka qenë gjuhë një rrokshe. Po marri vesh të pamë. Po pjesa është nuk ka gjuhëtar. E thot Ulian Jones këtë gjë. E thot Ulian Jones që është themelusi i tezës indo-europiane, thot un pasi studiova sanskritishten, persishten, sumerishten, hitishten, gjuhën... Po kur e ke kaq mirë me profesor Shezaiun, pse nuk thot në laf aty në akademia ime? Ka thënë gjithmonë fjalë të mira. Jo, në sensin që akademia aty do të njofi punën, ova, do të jesh akademik sot. Nuk është se mu ma njef akademia amerikane, po që vje ka amerikane tani, e bërë si e bërë të një të punë. Ata duhet komunikojnë në mënyrë intensive me akademin tonë. Po nuk aktualisht e ka shprehur profesor Emil Lafe në një bisedë kështu informale. Ka thënë që brezi vjetër i gjutarve po ikë dhe në akademi s'ka më gjutar dhe i ka thënë edhe një personi që e kam mik që ky Alberti është duke punuar. Zotë Alberti, ju jeni një grup
një grup gjyhtarë shkencëtarë, të cilët i dedikon jetën kësaj pune. Jo grup, një është, tek. Jo, dakord, po flas. Në shumës është tjetër histori. Si zotë Albert ka 10 dhjetra që ne jemi kontakt. Ata janë tjerë gjë. Ata ai është. Flas persona që në objekt jetës tyre kanë studime gjyqësore. Janë shumë. Jo, jo, se bëmë. Dhe nëse këta nuk luftojnë për drejtat e vetat, kjo është diversion. Kjo quhet diversion. Diversion kush? Ti bën diversion të gjithë. Do, shikoj, në një bashkësi secili individ është unik, profesion veten e vet. Kupton? Por kategoria është e një, pra bëhet një lloj sindikalizmi, bëhet një lloj presioni. Ç'është sindikalizëm? Kjo është diversion që po thotë. Një shkencëtar ose një studius ka që një në sindikat, ëh, nuk është. Nuk futet si dhe pamje demoralizuese shkencore në pikpamjen le të themi demoralizuese profesionale në orën funditës janë një kategori gjyqtare sepse kjo nuk është shoqata që e gazetarëve që drejtojnë një ekipi. O koleg, sepse edhe ne kemi atë jemi gati për të bërë, po bëjmë moderatorët shqiptar kanë drejtë dhe kanë humbur kuptimin e kësaj, do bëjmë shoqatën e moderatorëve shqiptar. SMSH, shoqata moderatorëve. Pse? Dakor se cili nga ne është individ ka mënyrën e vet prezantimit, po në fund ditës për drejtat tona, për shembull, për punën e pagesave, punën e financimeve, nga e gjen financimet Albert Nikolla? Në fund ditës ai dihet, unë i kam nga shteti belg, nuk është se unë jetoj shteti belg, po ata sepse atje në qofse ti merresh me punë shkencore shtetin në mënyrë akademike apo ti shkon në mënyrë automatike ti merr një qofse ti merresh me art, me letërsi, me kërkime gjyqësore, ata të klasifikojnë dhe nuk të ndërhyjn fare në. Është një pagesë fikse si punkempi? Është një rrog, një pagesë fikse. E kënaqshme me besoj për kërkimet që ju bën. Po i ka njohur për shembull kur kam shkuar në un kam hyrë rastisht aty, krejt rastisht. Në fakt, kisha botuar në 2014 një libër me poezi në Paris të shpia botuse Harmatan. Po. Por para thënjen, aty ishte një konkurs ku unë qova poezit e mia. Dhe aty ishte një akademik bulgaro-frances, ishte frances, po me origjinë bulgare, Athanas Vanchev de Trasi, ka vdekur ndjes pas, që ishte dashamirës për gjithë kulturën balkanike dhe mas i lexoj poezit, ai nuk njifte, vendosi që në grupin e këtyre dy përfaqësuesit të Europës që ishin për të botuar poezin botror, isha unë dhe një gjerman. Dhe më shkruajti një parathënie dhe unë nuk e njeh. Dhe ftoi në Paris. Gjerman apo? Ishte pa gjerman se mbaj mend sepse pastaj. Dhe ç'a ndodhi? U botua në kolanën e poetëve të botës dhe libri u shpërnda në gjithë botën në gjuhën franke. Në New York, një profesor i Universitetit New Yorkut, Serge Dubrovski, që është një nga kritikët më të mëdhej, blen këtë libër, e lexon dhe kur vjen që të prezantojë librin e vet në Akademinë Belge, prezantoi librin tat. Bën një kërkesë Akademisë Belge dhe thotë që filan autor, unë e dua në provovimin e librit tim. Kupton ti tani apo s'e kupton? Dhe kjo është krejtë rastishme. Absolutisht. Dhe aty pastaj kur shkova aty më ftuan dhe u njohta me akademikët belg. Më ftuan dhe 2-3 herë, por kishte rezistencë. S'ke pas kohë. Jo, kishte rezistencë nga akademikët belg. Si Shqipëri? Një pyetje pak më leta të zgjidhim. Kolegë, jemi në limitet e kohës. Shiko, koha është koncept relativ. Ne Albertin mund ta kemi, mos ta kemi, herë tjetër se varet nga angazhimet. Do vi Albert, do vi. Tani unë do të bëj një pyetje e cila është një çik më tepër, le të themi, televizive sesa e gjutaris. Kolegu i cili ka meritat e veta në fushën e gazetarisë, medias etj. E ka lënë me gojë. Nëse mbas vdekjes u do vërsohem si shkrimtari Tom Kukas, dua që statuen time ta vendosim në çamëri. E do atje. Po. Tani si shiko, shumisa, urdo? Të ali demi kam thonë mëmë. Jo, i sekonda që se e di unë atë pjesë. Nëse, pas shumë viteve, kur puna Albert Nikollës do vjerësohet edhe nga persona që sot janë skeptik, ku dhe avëm statuen? Në Bruxelles apo në Tiranë? Po, Aldrem. Ku e dëshiron? Do me thëmë. Statuj? Pa, ta shi personat që vlerësohen, zakonisht i, ka jetë do në qamëri, unë e du në Elbasan. Nuk jo, jo, shiko, e di pse tha, kjo pyetje duket si kështu ka një nuk e njeh Bruksel, Baldren apo Tiranë. Keli mjef mirë se me Kelin kemi ndenjur shumë, kemi qenë miq. Ai e don filat. Dëgjoj, nuk është dëgjoj, unë nuk bëj shkencë për të pasur një statuj. Nesër pas nesër dhe Nkeli nuk bën shkencë, nuk bën letërsi për të pasur një statuj. Edhe luftëtarët se kanë bërë luftën për statuje, po sot është mbushur gjithë bota, gjithë Europa, pse në Bruksel në shtetin kryesor ke luftëtar apo po nëse do më jepë mundësia për statuja. Mundësia na jepet breza. Do gjëja parë që të bësh atë vendin tim statujës do ja liroja Leibnicit.
sepse ai ka qenë i pari që ka hapur, ka themeluar albanologjin. Do thosha që spaku këtu në Tiranë, meqenëse ai është filozofi më i madh që ka njohur bota, Leibniz, gjerman, kryetari akademisë Gjermanisë, ai ka themeluar albanologjin bashkë me Bobin, Franz Bobin. Spaku Leibnizit dhe Franz Bobit të jetë sheshi Leibniz në Tiranë dhe sheshi Franz Bob. Ka i problem këtë Bobi. Ka i problem. Leibniz jam dakord, Bobin jo. Bobi... Sepse do vinë, do t'i këndojnë të këngë, no, Bobi ti, Bobi. është këngë apnejse, mos e nga trojmë me Bobin e Tiranës. Ishte kënaqësi shumë po. Faleminderit. Nëse është biseda e parë dhe jo e fundit. Ne do kishim dëshirë që të hynim në detaje. Shkoj sa mundemi, jo, fonemat, kupton, pra, sepse ndoshta dikush. A do që erës tjetër të vi me tabel, profesor? Nëse është e mundur. Nëse është e mundur. Po nëse më vini një tabelë aty tjetër, sepse ka shumë interes praktik. Njerëzit habiten kur disa fjalë që i dini nuk e din nga vin. Do kemi kohë, mendoj radhën. Kam me qindra e-maile, nuk kam mundësi të t'i përgjigjem nga admirimi. Dhe unë dje kisha shumë vështirësi në kontaktin. Ti studimet e tua, ti shpalosesh në studion tonë. Po, faleminderit shumë. Së shpejti të dali botimi dytë i atëherë me botim në dorë, me botim në dorë herës tjetër. Besoj kemi kënaqësinë ta prezantojmë. Ishte super. Shumë faleminderit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Do shihemi pas pak.